Mjeku I familjes është halka kryesore në referimin e rasteve të dyshuara me COVID-19. Pranë qendrës shëndetësore numër 4, aktualisht janë 19 pacientë aktiv me koronavirus, por puna sipas mjekëve vjen edhe për kontrollet të tjera. Shtimi I virusave gatron në jo pak raste simptomat, por mjekët e kanë të qartë ndarjen mes gripit dhe COVID-19. Tashi situata në qendrën shëndetësore numër 4 është thuajse e stabilizuar. Rastet me viroze astinore apo të Covidit janë gjatë gjithë kohës në ndjekje të nga mjekët e familjes dhe po infermierët që punojnë pranë këtyre qendrave. Ne kemi një numër pacientësh aktiv të depistuar me COVID-19 me tamponet që bën pranë drejtorisë shëndetit publik. Plus kemi raste të dyshuara që po ndiqen nga mjeku I familjes si me anë të telefonatave që bëjnë ato pranë mjekut familjes apo dhe me ardhjen e tyre pranë qendrave shëndetësore. Virozat janë normalisht në periudhën nëntor-dhjetor. Mund të ngatrohen, domethënë simptomat e gripit të zakonshëm me gripin me COVID-19. Ekziston edhe kjo mundësi, megjithatë, si fillim ne I ndjekim pacientët siç është një grip I zakonshëm me antipiretik, analgjezik edhe vitamina terapi që bëhen për rastet normalisht që janë të lehta. Pastaj për pjesën tjetër ne mund t'i drejtojmë për bërjen e tamponit. Doktoresha apelon drejt qytetarëve që të mos shkojnë në urgjencë për çdo simptom, pasi do të krijohen grumbullime të panevojshme. Telefonat e mjekëve të familjes janë të hapur 24 orë dhe jashtë orarit punës. Është shumë e rëndësishme që të vinë më një herë pranë mjekut të familjes, sepse për simptomat sado të lehta që nisën direkt në spital, krijojnë grumbullime të panevojshme pranë spitaleve, ku aty faktikisht duhet shkojnë njerëzit që kanë smundje të tjera kronike, që kanë për të marrë veprime të tjera që ne I drejtojmë për rikontrole për smundjet kronike të tyre. Ndërsa grumbullimi I pacientëve që shkojnë me një temperaturë të lehtë është krejt I panevojshëm, duke qenë sepse shërbimi ynë parësor në qendra shëndetësore është non-stop. Gjatë gjithë ditës neve marrim telefonata dhe në shtëpi dhe gjatë jashtë orarit punës dhe I përgjigjemi me këshilla tona apo mjekime që mund t'japim. Në muajt mars-prill, qytetarët patën frikë të drejtohen spitaleve dhe në rast se kishin simptoma të tjera. Tashmë thot mjeki Haxhiaj, puna vjen normalisht duke shtuar edhe fluksin e vizitave.